Përshëndetje nga unë Adrian Hoti, mirë se vini në rubrikën Intervista të BBC në Shqip, ku i ftuar sot është shkrimtari dhe publicisti Skënder Drini. Zoti Drini, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Sapo është promovuar romani juaj i fundit me titull Nata është grua. Me këtë roman, në sa rrin kështu numri botimeve tuaja në letërsinë artistike? Po, unë kam botuar rreth 30 vepra letrare, ku futen libra me tërgime, novella, romane, biografi, veprat e natyres publicistiko-analitike, vepra eseistike, këto. Zoti Drini, cili është botimi parë juaj, kur dolja i në çmosh ju ishit? Libri mi parë është një vepër me tërgime për fëmijë dhe adoleshente me titull Tregimet e Sështunës. Ky libër ka dalë në një kohë që unë duhet kem qenë 26-27 vjeç. Shembja idhujve, vraje trastin midis dy kohrave, rrëthimi Shkodrës, janë këto disa nga titujt e romaneve që më vinë në kujtesë për momentin. Po ju çfarë veçoni nga krimtaria juaj? Është vështirë të veçosh. Se libët për një autor, për një shkrimtar janë si fëmijët për një prind. Edhe nuk di të thua se cili është më i dashur për ty. Mos e mund të thua se cili është më i miri. Flas për fëmijët, pas mund të thua se cili është më i dashur. Një pjesë e krimtarisë sime është gjatë periudhës së diktaturës në Shqipëri. Pjesa tjetër vjen mas fillimeve të demokracisë, dhe konkretisht me romanin Shfytyrimi, me romanin Eklipsi Hanës, me vëllimin analitik eseistik Shekulli i Kosovës ose Kthim Vetvete, me veprën me sentenca dhe aforizme që ka titullin Përballje, dhe me një vepër tjetër që unë e kam shtyp, që titullohet Kohën Absurd, dhe që edhe kjo është një grumullim i prozësime publicistike analitike. Është pjesa dytë. Gjvendzë Shkodra në krimtarin tuaj, Zoti Drini? Unë nuk jam Shkodran, qytetin e dyshum, dhe në një kështu gati në një paradoks do thoshë që është një qytet që të bën shkrimtar si mezar, për vetë faktin që është një qytet që historikisht është përballur me kontradikta nga më të fuqishmet, dhe është një qytet pa të cilën historia e Shqipërisë do të ishte tejet e cunguar. Mjafton të përmendesh që këtu kanë qenë shumë herët disa profesi të huaja diplomatike, të cilat kanë lënë vazhdën e tyre, dhe nga kjo kuptohet që Shkodra kishte një rëndësi për te i Ballkanit, kishte një rëndësi evropiane. Ju tha se nuk jeni Shkodran, cilë është origjina juaj? Unë jam me origjin nga Struga, nga Ori. Familje ime atje ka qenë familja parë në Strug, dhe ne jemi shpërngullur që aty mjaft herët, për arsye se gjyshin tim kanë vrarë maqedonësit. Dhe e matë u morën pastaj me lëvizjen shqiptare, dhe ja dedikoj çdo gjë asaj. Dhe ne kemi ardhur në Shkodër për para shumë vitesh, dhe unë këtu vazhdoj të jetoj. Pjesa më madhe, Zoti Drini, e krimtarisë suaj i përket para viteve 90, periudhës së monizmit. Si ka qenë për ju kjo periudhë? E keni ndjerë censurën? Unë kam ndjerë presionin që kanë ndjerë, po thuj se të gjithë shqiptarët, të gjithë shkrimtarët, pardon, edhe, por ka pas natyrisht edhe një presion kret veçantë personal. Nofta është hera parë që e them kështu publikisht se nuk jam marrë me këtë çështje. Disa herë më kanë ndaluar botimin për arsye biografike, dhe kam qarë me shumë zorë,
Dhe vetë tendenca ime për të marrë me lehtësinë për fëmijë, ose fillimet e mia për të marrë me lehtësinë për fëmijë, ishte një lloj kamuflazhi, se e dija që do të rrihej me mendin më pak duke u marrë me këtë. Dhe vëmendja u përqendrua atëherë shumë mbi mua kur unë kalova nga lehtësia për fëmijët e lehtësia për të rritur. Në ataket kryesore që kam pas, unë ka qenë dhe ataku për veprën Beramcurin, e cila shkoj për karton, e cilësuar si një vepër me karakter objektivist burgjes. Dhe me shumë nërhymje, u arrit që unë të ribotoja veprën, duke bërë disa ritokime, po në fakt, unë e kalova lumin, si thonë, me ca ritokime të vogla dhe nuk e di se si nuk ra në sy kjo gjë. Zoti Drini, në karrierën tuaj ka një dilim interesant. Ju në vitet 92-96 keni qenë sekretari i parë i ambasadës shqiptare në Turqi. Po. Si jeni ndjerë në diplomaci gjatë këtyre viteve? Diplomacia është një përvojë tepër interesante, një përvojë e vështirë, një përvojë nga e cila njeriu mëson shumë. Dhe aty unë kam kuptuar që sidomos për vendet e varfra, arma me cilën luftohet në diplomaci është kultura. Dhe atëherë, pse vetëm 5 vite në diplomaci, jo më shumë? Po, në çdo 5 vite ka një rikthim, mund të shkosh në një vend tjetër, mund të kthesh në Ministrinë e Jashtme, mund për me propozuan të punojë në Ministrinë e Jashtme, po jo aty ku doja unë. Dhe me qenë se konditet e mija nuk ishe shumë të përstashme, unë nuk pranohet punoj aty. Ma dhe bile ishte si, më kujtohet si një shef protokolli, duke shfëzur fakti që unë di shumë gjutuja, etjera, me qatë unë nuk pranohet. Vitet e fundit, zotit Drini, ju një përfshirë gjërësisht edhe në publicistik. Keni trajtuar shpesh në shtypin e ditës temën e Kosovës, atë të shqiptarve në Maqedoni dhe në Maltëzi. Pse ju tërheq kjo temë? Kjo ishte një utilitet. Unë disa herë kam përmendur një nga figurat më të shquar të kulturës evropiane, Edgar Morin. Ai thot diku te veprat e tija, flet për Zola, dhe thot që Zola i megjithëse ishte shkrimtar i madh, megjithëse ishte themelues i shkollës naturaliste në Francë, ai nuk ishte intelektual i madh deri në momentin që i doli Zot Dreyfusit. Pse? E thot, jam plotësisht dakord me Morenin. Pse thot, ti mund të bësh vepra shumë të mëdha, mund të në fushën e letërsisë, por ato vepra mund të jenë, mund të rrahin probleme të ndryshme, dhe nuk mund të rrahin atë problem akut për cilin ka nevojës kombit. Dhe unë kam shuar shumë për problemet e Kosovës, natyrisht duke gjetur një tharmë të veçantë për ato shkrime, kam shkruar shumë për shqiptarët e Malizi, për Malinizi vetë, për shqiptarët e Maqedonisë, kam shkruar shumë për problemet e Evropës Jugëlindore edhe më tej. Viti 2006 vlerësohet si viti kyç për të ardhmen e Kosovës. Ju si mendoni çfarë mund të arrihet gjatë këtij viti? Me atë besnik Mustafajnë e kanë kundërshtuar, qoftë këtu, qoftë në Kosovë për thënien e tij që do arrihet një pavarësi e kushtuar. Ai ndoshta duhet kishte gjetur një fjalë më të zbutur, më eufemistike për ta shprehur këtë ide. Po kështu do jetë. Unë mendoj që do jetë një pavarësi që do t'i vënë ca kushte. Edhe kushti pas që do t'i vënë a do jetë mos ndryshimi kufive, jo një pavarësi e kushtuar. Sepse nuk mund t'i thotë kush Belgjikës mos u bashkon me Francën. Në qoftë se populli i Belgjikës do të bashkohet me Francën, ose i Gjermanisë, s'mund ta kundërshtojë asnjëri. Nuk i kanë vënë kushte atyre pra. Kurse ty thot, nuk do të kesh, s'do të ketë ndryshim kufish në Ballkan. E dyta, ushtrisë do kesh ti, ose do kesh kaq ushtar, ose do kesh të. Dolëm të pavarësia kur zume? Po vdekja e Rugovës, zoti Drini, si mendoni çfarë ndikimi do të ketë në realizimin e kësaj aspirate? Me gjithë respektin, atë respekt që kam për një person që nuk ekziston më, kushdo qoftë ai, qoftë i madh ose qoftë i vogël, mua nuk më hiqet dot nga mendja një shprehje e vjetër franceze. Vdiq mreti,
rof mbreti. Sepse po shoh, e them këtë shprehje, sepse po shoh që sikur po e trajtojnë si një lloj kataklizme këtë, sikur po e trajtojnë si një lloj problemi që do të ndaloj procesin në Kosovë. Natyrisht është një humbje shumë e rëndësishme, një humbje shumë e madhe, por nuk është një humbje që do t'i frenojë zhvillimet e problemeve, zhvillimet e rrugëve që do çojnë tek pavarësia e Kosovës. Do të zgjidhet dikush i cili hë për hë nuk do ta dubloj dot, nuk do t'i afrohet dot figurës së Rugovës për disa arsye. Sepse Rugova kishte disa vite të aktivitetit, 10-15 vjet në kryet e punëve kosovare. Pastaj ishte i njohur në brenda protokollit ndërkombëtar. Veçasaj ai përçonte një politikë e cila shkonte bukur ose pranohej nga komuniteti ndërkombëtar. Të kthesh gandhin në shekullin 20 nuk ishte vështirë, sepse në katër anët e botës kërcishin bombat, duke u nisur nga fakti që këto katër anë kishin nevojë për pavarësi, kishin nevojë për liri, kishin nevojë për shumë gjëra. Pra ata kishin zgjedhur si mjet armën, dhe Rugova zgjodhi rezistencën paqësore. Është një gjë, është interesant në këtë fushë. Edhe unë kam menduar që në qovë se do të vazhdojshim me idejnë e rezistencës pajësore, si që trajtoj Rugova, ka menduar që kjo pavarësia mund shkonte 1000 vjetë po ardhur. Por ama, natërish që do të në rezistencë pajësore do të sjetë elementet të tjerë aneks, e të cilët do të ashtynin këte. Por, një gjë është shumë rëndësishme ajo që ka sjellë Rugova. Ne, shqiptarët në Ballkan, në kanë trajtuar si gjakë nxehtë. Atëherë Rugova i tha botës që ne dim të jemi të duruar. Zoti Drini analizoni vazhdimisht zhvillimet në Kosovë, në Maltëzi, në Maqedoni, por më duket se pak prononcoheni për politikën e brendshme këtu në Shqipëri. Jo, unë kam shuar shumë edhe për politikën e brendshme në Shqipëri, po mos e ju keni parë më tepër ato dhe nuk ju ka rastisur që të shifri këtë, por më ka të rëndësishme më tepër problemi i tyre, sepse gjithmonë them, sido që jemi ne mirë keq, ne kemi të zgjidhur problemin kryesor tonin. Ne nuk vojmë se jemi të varur nga dikush, se jemi të robëruar, se jemi pa të drejtat tona. Ne vojmë për ca budallëqet tona të familjare. Kështu do ta quajë unë. Zoti Drini, a jeni kënaqur nga jeta? Keni një krijimtari të pasur artistike dhe publicistike, po a ndiheni pasur materialisht? Po kjo për shkrimtarin ka rëndësi dhe ndoshta s'ka rëndësi. Shkrimtari duhet jetë aq i pasur sa të mos mendoj për elementet kyçore të jetës. Unë shpirtërisht jam shumë i pasur. Ekonomia është ekonomia që kanë pjesa dërmuese shqiptarëve. Do të them që do mbështetemi vetëm në atë pension ose në ata para që në jep shteti. Nga librat fitohet aq pak, sa po të ishte për të fitu, nuk do ulesha të shkruaj libër, për arsye se libri do pare shumë për të botu, libri shkon gjatë për të shitur, bën ata librarët është shumë e çuditshme, sillen ata si kur t'jenë shkrimtar, edhe kur unë vetet ata, mund duket vetja librar. Zoti Drini, ju faleminderit për intervistën që na dha. Faleminderit juve. BBC në Shqip. Intervista.